Mirë më gjasë për shnete për uh, gjithë shikuasit nga unë në dekap gjyë, mirë se vini në transmetim dhe drejt për drejt në report të levizion, mirë se vini dhe më gjasë në sotëm në emisionin shtypi ditës dhe jo dherë në orë nëndë. Në dhe jenë së bashko si gjithë dhe më gjasë, do njime të njimi me titur sotë gazetave për sotë, ku fokusi edhe në të ditëshmet që kam rritur në redaksi është e këvizita presidenti Turk Erdoğan në Tiran, ku është inauguruar dhe gjemi në mëzgjas, që është e për ne cilën të kemë nësi pra që edhe të komunikojmë si të mdidëm, i përti shumë të jeshtë për gjithë dhe që bëmë pjesë e programit, që farë sole apo që farë prodhoj vizita Erdoğan në Tiran, dhe pa harruar edhe levizin e mjetëve këtu në kërëshytet me shumë interes. Jemi ditë premte, da dashë në njëmë e torë për vitin 2024, me njërë kemi në ekran gazetën Panorama. Namazgjaja, brënda objektit të kultit, fletë krye myftiu i tiranës i nëgurimi, gjamin e namazgjas do e drejtoj imami Gazment Tejshja, myftiu i tiranës përfajsoj dje komunitetin musliman të Shqipëris në ceremonin i nëgurimi të gjamisë namazgjas nga presidenti turke Recep Tayyip Erdoğan. A i tregoj ambjene dhe brëndshme të objektit të kultit, Tesha, i cili do tjetë dhe kreu i bordit të fondacionit për bashkët mes komunitetit të Shqipëris dhe, dhe palestitër, që do të administrojë gjamin e namazjas, shprehet se kanë pritur tre dekada për të mbritur të kjo ditë e madhe për besimtarët musliman. Fondet e rindërtimit si u zgjodhën pagar kontraktorët dhe furnitorët brënda 10 ditësh abuzimi vetingës që rastin e të moshuarës që jeton me dy mbesat prej 5 vitesh në kontejner. Më në lezoni në faqet 8 dhe 9 këtë histori, por edhe këtë zhvillim. I rikëthehemi vizitës presidenti Turke dhe Gjamis Namazjas. Hapet Gjamije Namazjas, Rama në inaugurim ka deklaruar tempull i shumë pritur. Erdoan, simbol i vëlazëris dhurata, por edhe porosia për Shqiprinë. Berisha, gjamin nisa të ndërtoja unë, por e blokoj Edi Rama, marveshjet e nënshkruara mes presidenti Turgë dhe kreministrit. Në këtë fotë është një moment dje gjatë inaugurimit të gjamis Namazjas këtu në kërë qytet, në rrugën e Elbasanit. Shumë të rrashvillimet duke vijuar që të mbetemi nga zidën panorama, vendimi nga 20 deri në 100.000 lekës shtesë mbi pagë për 6.000 ushtarak kush përfitonë kushtet pensionet me kemp lista me personat që marin pagesën. Nga Behar Gjoka, Libri, kratere njërzish një gjëndje ndërlikuar letrare. Kalim në rubrikën histori, dosier në faqet 16-17, pushkatimi në malin me gropa, vrasja e 16 deputetve të opozitës, si u refuzuan lutjet për faljen e jetës, shkresa e datës 9 të torë e vitit 27, pra 1927. Shojmë dhe opinionet e ditës, në faqen e parë dy janë shkrimet që pasirohen, nga Fiona Mekklune dhe Silvio Gonzato mund të ledzoni bashk kunder ndotje sa ajrit për të shpëtuar jetë të Sërqoli shkruan Erdoğan dhe 2 miljard eurot me Turshin. Në të mundësi që opinionet i shojnë pak edhe në brëndësit, që shtjet aktualitetit po ashtu kanë bëjnë edhe ditën e sotme. Ndërgo, e lëmë pas gazetën Panorama dhe kaloj me gazetën tema. Në të shojnë spari i zhvillimin kërësor, ku në foto është Fatmir Gjafaj, ishë minister, deputeti partijës socialiste, ndalemi dhe në shkrymin që e shoshëronë, Të pathonat e Fatmir Gjafajt nga foto me Enver Hoxhën tek mardhënja me Edi Ramën, mundalezoni në faqet 4 dhe 5. Kush është politikani i njohur që do të arrestohet para krisht lindjes, Nikol Lesi dekleron do të destabilizoj aktualitetin në vend. Nikol Lesi ka bërë një paralajmrim të bujshëm në podcastin të pashoqë, ku thotë që para krye shlindjes, do të arrestohet një politikan i nivellit të lartë që do të destabilizoj skenën aktuale politike. Do kesh fundin në Saljanjit ose Vis Martinajt, Gazment Bardhi, letër Sokol Balës, mos u shqetso për fundin tim, por të ramës dhe atyre që lehin për të. Historia trisht e rilinda si të fundit që vdish në Borel, kur familja Kirka i kërkoj i thanolit që të ndërhynë të pranë qeverisë e në për të shpëtuar miku në titë në gusht, a i ju përgjigjë. Gjithës e më të lezoni më të në faqet 10-11 e një dhe hapsirë për e që pasirojt e rubrika histori dosjerë, por pa tjetër me zhvillime dhe njarjet ndryshme që pasirojnë gjdo ditë kërësisht periodës komunizmit. Erdoğan sulmon Netanyahu në edirama i kërkon mirë kuptim për një pikë që është kunder. Antena brënda familje rubrika e përdiqme, muli po registronë qëndrë starët e mosbindjes civile. Luciano Boci, qëfar i thash Sali Berishës në zyrë për lullëzim bashën. Opinionet e ditës me robazë shkruan pavarësia e feve shqiptare nga Shqipëria. Një opinion që ka të bëjë pra edhe me vizitën e presidentit turk në Tiran, por du të kemë si të shojmë edhe më konkretisht. Nga blendi ka i si mund të ledzoni, kauza e drejt dhe i shëllimi ga buar i protestës opozitare. Nga Eduard Zalosh, një qereku i elektoratit krye qytetas është grip. Opinionet qështet e kalitetit trejtojnë qështet e rëndësishme këshu gjemë, do të kemë nësit i shohim edhe në vëmëndje, pra qerekve elektoratit kryshtetës zhgrith, o të zaloshnja, blendi ka i sijo një opinion për protestën e opozitës dhe editorialin nga mero baza. Ndërkoj ishte gjithë shka në numërin e kësajt premë të jep, edhe për gazetën tema, jedhim i sy gazetës dita. Shëmë zhëllimin kërësor, në foto është presidenti turk Recep Tayyip Erdoğan, dhe gjëtë vizitës në Tiranë, shohim edhe shkrimin që shoqëron. Detaje dhe analizë, Gjamia dhe Erdoani, ndikimi të rëshjes për Gjamin e Madhe të tiranës, inaugurimi vonuar dhe konflikti i nëndeshëm për kontrolin e saj. Thuaj se pes vjetë pas përfundimit, Gjamia e Namazjas do të hapë dyret për besimtarit musliman mes pikpetjeve për mënyrën e drejtimit dhe ndryrës ankarasë zyrtare në jetën fetare të vendit. Lezoni në faqet 2 dhe 3. Shifrat dhe historie e pronës, imam i teqja, sa ka kushtuar gjamije në mëzgjas dhe 10 milion eurot për token. Disa detaje rreth projektit të gjamije së madhi që shi në dje dhe disa të dhëna nga mjëftiu i tiranës. Pse u zgjodhë këj model në dërtimi dhe jo projekti modern i ramës që u përfol në përparanë? Personajit të dhe, më sakt personajit televiziv, firmosi për të dënuarin e prostitucionit një vitë burg për Luiz Eilin. Familjet dhe bizneset në Tiran do të paguajnë 17 milion euro më shumë taksa për ndërtesën. Rritje me 80% si rjedhoj aplikimit të të shmimeve të rejet e në 32 zonat kadastralet kërë qytetit, Ja, i si jashtë do të jetë formule e logaritjes së vlerës së taksës. Mbetemi në gazetën dita, kemi tira materiale që të shëmë të omen të me vëmëndje pa tjetër. Shifrat në dy vite, rrethë 2900 në kanë brektisur shkollën mungojnë 291 në mësues. Shkolla si sistem është një riu, kemi dështuar tërsisht apo ka ende shpres për të rikëthyër edukimin në brëndësit gazetës dita, debat opinion pavarësi e feve shqiptare nga Shqipria. Shifrat dhe analiz, sezoni turistik dhe incidentet me të huajt. Ndryshimet klimatike, uragani Milton dëme masive në Florida. Rubrika e shëndetit është mira po keq të flesh i uritur. Me këto zhvillime, me më mësak me rubrikën e shëndetit edhe me një pyri që në të shpigimin e kam në brëndësi, besoj me, me interes për është mira po keq të flesh i uritur, përfundojmë gazetën dita, dita shvillimet që pasiroshin në këtë përdiqme, për të kaluar në gazetën në Telegraf është e radhës, dhe duke që në që jemi dita, premda, përveç shvillimet tjera të aktualitetit, është edhe suplementi pena shqiptare, prej një suplement letrarë o kulturorë. Por së parin, dalemi tek kry artikulli që e shohim me detaje. Qarkulluan një miliard euro, i interesat që fshihen pas biznesit pa ligjë të bebeve. Duke që një sektor jashtë zekonisht fitin përurës, mendojt se klinikat kanë gjeneruar miliona euro të ardura pa paguar kur taksa për procedurat të tila që kanë të bëjnë me teknikën e siljes në jetë të qindra fëmive. Në këtë fushë janë lëvruar së bashku me mjekimet 800 milion dheri në 1 miliard euro. Ndërko që pensionistëve nuk u dalin leket për ilache, dhe shtetit akson ekspertët, profesorët dhe specialistët për paga dheri në 100.000 lekë, pra një biznes që pshe interesa 100 milion euro kërkon siguri dhe duhet të futet në korniza ligjore. Deputetet e inkriminuar, mazhoranëse i futi në parlament, dr <uros rouge>. në parlament drejtësia i nëzori, jakështë janë socialistët që nuk përfunduan mandatin e deputetit. Gropa arbitrajeve, kompanija Gjermanit rishet në mënyrë të dyshim të nga arbitrajit 20 milion euro për portin e dursit mister pazaret me spalve. Flet doktor Skëndër Brataj, arresti i kardiak, ja që duhet të dinë qëtëtarët, shenjat e infarktit, goditja elektrike dhe si jepet ndihma e parë. Kemi rubrikën politik. Presidenti, bega i pretë kreun e shtetit të dërshis të Erdoğan, vullnet për avancimin e bashkëpunimit dy palë. Shapet Gjami e Namazjas, Krye Ministri Ramë dhe Presidenti Erdoğan presin shiritin, Shqipëri të shi rëgjit, firmosin tre marveshje nga brujësia e tek arsimi. Droga mbush magazinat e shtetit, pas magazinave të rezervave, tuneleve, ishre parteve ushtarake edhe godinat afer studentve këthehen në hambar të drogës. Guardia di Finansa në Shqipëri u trefishuan si përfaqet me kanabis. Beo i Himarës, mali të qikës i del pronari, 22 zedë hektari i kalojnë investitorit strategjik për hotel. Parajsa e deklaruar dhe përëmtuar për shqiptarët është realitet, vetëm për agalarët e pasuruar me mbështetjen e kastës politike në këtë vend të boshatisër prej kolerës e emigrimit. Projekti një gjiri i miratuar tashmë do të vendosë në dispozicion privatit e, prona shtetërore me qmimë simbolik një euro. I pari në listën fatlume për të marë copën e malit nga ankandi i shqitja sa dhevdë është miratuar për të gëzuar 22.000 m3 nga mali qikës në Himarë. Në qojnë opinionet e ditës nga profesor doktor Arben Malaj, ishë minister i finansave, mund të ledzoni. Lërgimi mosivi shqiptarve nga djegja e shpresave. Gjevat Mustafa shkruan, protestat, tradite moqme, ndërkomtare e jo shqiptare. Sociale, profesor Thanas Piu, blektoria në 1993 kishte 680.000 680, 680, krerë, tani 200.000. Fatura e lobimit avullojnë 360.000 euro për konsulens të drejtësisë si erdi shpalja e autoqefalisë kishës ortodokse shqiptare në vidin 1922. Suplementi për në shqiptari, që përmunda edhe në kryet herës seta kënë nga Zetës Telegraf, nga Teodor Keko, Munglet Zoni, Këpuce Zjithur, Bashkim Kozeli, Nëna dhe Refugjati, nga Bashkim Hoxha, Dëshmitari i Shkretët Dires, Dritroa Goli, ëndër e prer Ismail Kadare, kohë pa mjaftueshme, Fatosa Rapi është një loj El Piola Luka mesazh të rinve. Vangjush Saro, krijimi dhe artist që shkojnë për tej kohës, Zia Çela, Kristal Ambassador në një vilë me obor, Çan Nora, Arsinoi Zengo, Gërshetim Ndjenjash, Enertin dhe Skali në buzën tënde fjeta mbrëm, Vepror Hasani, Blerina Behari, Bledi Yli, Petrit Shehu. Jorgo Blaci, në të Ilmi Qazimi, Dhurata me qerek qmimi, Valter Dauti, Kosta Nake, Vullnet Mato, Shefi Karithi, Semela Lushka. 14.21, pasirojnë zhvillume e suplementit pena shqiptare, një suplement letrar o kulturor, dhe kënon që në brëndësi, kush ka dëshirë dhe interes. Nga gazetet të telegraf, me njërë kalim në panorama sport, për gjithë dhe për të marrë zhvillime sportive të ditës, ku fokus i si kërësor është të këndeshe e ekipit kombëtarë. E shojmë nga zëdhën panorama sport në këto omente, praga e fatit, logaritë të hapura me qekinë. Sot në 20.25 nuk lejohet hapi fals, Shqipëria diskuton në gjitjen ose rënjen nga Liga, betfjallë për indeshet Ligës të kombeve dhe Shqipëria bën pjesë në Ligën B, grupi është B1. Silvinjot deklaron, sfutemi për një pikë, sot doja të luaja vetë. Daku u dhe i sulmin, vetëm një ndryshim nga shtatori. Duel shokës dhe dzidza, bajrami e qerni për plasen në të njëjtin kra. Mbrojtu si Belica, partizani, pretendent kërësor për titullin kampion. Statistikat, tirana si një makt për dinamon. Ishtë drejtuësi, shaba, bërdari, qëtëlijet i qetë, vlaznia më bindë trajneri i ri prezentohet Moriero Lachika Cilsi. Legjenda e tenisit të rishet Rafael Nadal jetova një ndër në moshën 38 vjeçare dhe ka bërë Nadal një karier të shkëllqyër. Ndeshe dhe desh Italia në me Belgët, Franca, Poker, pa Mbapen. Franca ka mundur 4 me Izraelin pra në ndeshe të ligës së kombeve. Sulmuesi, depresion akut, Morata dojët lija futbolin. Merkato, Juvja tenton Shkrinjarin edhe Maldini në sken. Portieri, Shesni do të tymos cigare edhe tek Barcelona. Sepër këtë ligës të konove, një rezultat shumë surpër i zbrëmë në djeshme ishte edhe Fitoria Greqis, nda Jan Gliës, 2 me 1, madhje në Londër në Wembley. Ndërkohë, përfunduam edhe gazetën panorama sport dhe i gjithë pasur në shtybit për ditën e sot, me nëmën e kësaj të prem të jepër datën 11. torë të vidit 2024. Pak publicitet, shumë shkodimisht disa këshilla biznesi, por shumë të rëndësishme për tjetër, edhe rikëtheni për të vjuar me shtybit ditës dhe jo.